Mirë mëgjes. Jemi duke u kthyer për në Elbasan. Ky ishte udhëtimi i parë të paktën për këtë vit. Dija rritëm në Korçë shumë mirë. Shkuam në Polen. Sot jetë thimit, shkuam në një fshat. Morëm djathë me i bagjo. Mushëm ujë këtu në Pogradec. E tjerë, e tjerë. Dhe jemi rrugës për në Elbasan. Për ato që udhëtojnë shpesh në këtë pjesë. Shqipërisë, Pogradec, Korçë. Ta dinë që kjo është çezma më e mirë që mund të mushë në ujë ndonjëherë. Është ujë mrekullueshëm, shumë i lehtë. Mendoj ka të bëj ky mali këtu që e filtron ujin dhe është jashtëzakonisht shumë i shishëm dhe i lehtë. Makina ka ecur shumë mirë. Sot në mëngjes kam bërë rregullimin e valvës pisoni numër 1, valvën e shfarkimit ishte shumë e shtrënguar. Pra, i besoj plotësisht fjalëve të mekanikëve të vjetër që këto lloj makinash kanë nevojë për përkujdese zakonshme. Në mëngjes kur ndeza dëgjoj një rrahje pa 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 pa. Dhe ndija që nuk ishte shumë e rregullt. U ipja gaz. Hezitonte motori. Vekli kamë vetë, i bëra një check-up të komplet të valove, në dyja kratë të cilindrave. Kishin pak nevojë për rregullim. Mendoj që se kam mësuar akoma shtrëngimin e dur. Edhe besoj tani herës tjetër dhe jetë më e kujdesshëm. Këtë vit për herë të parë kam vendosur këtë lloj izolusi për temperaturën, edhe qark. Edhe pati një zbritje gati 5 gradësh. Dhe para se të lindesh për Elbasan sot, u kujtova dhe zura tubat e ajrit në dy akrat. Dhe pata një ullje deri në 15 gradë temperaturës mërëna, 10 deri në 15 gradë. Do thoni ju pse. Për ato që nuk e kanë idenë, ky lloj motori vjet në vize në përmjet, pra turbura që është mrapa, vjet në vize në përmjet alternatorit. Ka një aks që fillon këtu dhe mbaron mrapa. Ndërko që bën në vizën, furnizon dhe baterin me energji, me që është alternator ose dinamo. Ky është alternator fatikisht, dinamo është pak model më i vjetër. Ve një turbo në këtë pjesë këtu të motorit, e cila furnizon 2 cilindra këte dhe 2 cilindra kraunë djathtë. Një pjesë e mirë e furnizimit arit del këtu në dy krahat dhe shkon nëpërmjet këtyre dy tubave, shkon përpara të këmbës së shoferit dhe shërben për ta ngrohur shoferin ambientin në dimër. Pra 50% e arit që prodhon turboja shkon kot, sepse ne nuk e përdorim ngrohjen. Në këtë rast që i bllokova dy tubat, i gjithë ari fokusohet te të dy cilindrat. Ndryshimi ishte i jashtëzakonisht i dukshëm dhe jam bërë pishmam pëse nuk kam bërë më përpara. Si që thash, që shpeti filloj me restaurimin, me lyrin dhe më thënë, se s'ka gjera gjenerike për të bërë. Motori ishi aftë shkoj edhe rrugë të gjata, tesin e baradia, me nga kese dhe sot, imi nga kuar plot. Pra, sot e përdojim furgonin më fund t'i shërbej dhe familjes, jo vetëm thjesht për qef. Jam i knashur tani për Romenin. Nuk e di kur do gjej mundësi këtë verë ta marr plotësisht edhe tapicerin, po shpresoj të bëj me një lyrën. Shpresoj me lyrën të arrij. Së paktën para eventit që do bëhet në Qefaluni dhe një që do bëhet në kufimin e Turqin, siç e përmenda edhe në grup. Po ne apo pret të marrim me videon që të nisemi. Tanë në malore, do shoh që nëse kam bërë punë të mirë me valvën. Ndryshimi është jashtëzakonisht i madh. Gjithsesi sot mjes nga dje me rregullimin e valvave. Të gjithë motorat e Volkswagen kanë nevojë një herë në vit të bëhen kontroll i 4 cilindrave. Nga që është temperatura shumë e madhe dhe nëse nuk bëhet një regjistrim i fortë i shënguar aq sa duhet, ka premisa të lirohet. Tani do nisem në Elbasan, shpresoj pa probleme. Ndryshimi është shumë i madh. Pas rregullimeve të valvave jemi duke ngjitur malorën por në qafën. Dhe ndryshimi është jashtëzakonisht shumë i madh. Temperatura është 80 gradë, ndryshe nga era e fundit që erdha. Miksimi i ajrit raportit me benzinë ajër në karburator është aty ku duhet. Dhe ndryshimi është i dukshëm. Në tërheqje, me të dytë për të tretë,
zakonisht me të dytë, pa dhe me tretën e bëj tani. Ka fuqime të madhe makina. Thjesht i shtrëngi një rregullim valvash, bën diferencë shumë të madhe. Temperatura, nëse shikohet, është 80 gradë, ndryshe nga erë të tjera ku shkon dhe 120 malore. Jam e 2500-2800 giro, i të rrisë giro të turbos, dhe të batë foja më perfekte. Ndikon edhe izolimi të tubave që para, sot më gjesë në korç, dhe shohë të ndryshim të madhë. Ndryshime që nësa më rrishim madhë. Presojmë të vazhdoj këshu. Dhe udhëtimi shkoi shumë mirë, arritëm në Elbasan. Pas problemi, ishte viti i parë. Ishte hera parë në falë për këtë vit. Kështu që është në rregull, kishim nevojë të mendoj një xhiro të tillë.